Unë mendoj që ne si koalicion vetëvendosje Guxo dhe Alternativa jemi edhe korrekt edhe kreativ. Qasja korrekte është kuptimin kur Albin Kurti ka ftu lidert kryesor partive politike për të parë rrugë zgjidhjen edhe rrugë daljen nga kjo situatë. Funksion kësaj edhe çështjet e definuara në aspektin politik mund të bën gjithsecili ftesa. Po në aspektin e praktikës edhe rendi e don që i pari që i ka fitu zgjedhjet, këtë rast Albin Kurti, e ka këtë mundësi të ofrimit të akterëve politik për të parë rrugë zgjidhjen se si ecë tutje. Funksion kësaj, përfaqësuesi i Lidhjes Demokratike të Kosovës e ka refuzuar. Ata kanë refuzuar kategorikisht çdo takim edhe pjesëmarrje për të diskutuar rrugë zgjidhjen. Në anën tjetër, kur ka pasu letra e dytë edhe oferta konkrete për koalicion, ai ka marrë një iniciativë kuptimin e ftesës për partitë politike. Unë personalisht mendoj që i pari që i takon me i ftu partitë politike është këtë rast kryeministrin e detyrë Albin Kurti. Derisa të ezaurohet mundësia që të kemi Kurti 3 me Albin Kurtin kryeministrin. Nëse kjo nuk bëhet e mundshme në një të ardhme, unë mendoj që logjika politike edhe institucionale thot që potencialisht një ftesë të tillë mundet në një të ardhme me bo Bedri Homza, po jo partia e 3, e 4, e 5 e kështu me radhë. Pra i bie që nuk do të shkojnë në takimin e PDP-s. Unë as po them që shkojmë as nuk shkojmë, unë po jepi opinionin tim se cila është rrjedha logjike se si duhet me funksionu këtë temë. Ndërsa sa përket qeverisë tranzicionale, unë mendoj që Kosova ka nevojë për qeveri stabile. Jam ndoshta pe të parëve që e kam preferuar një koalicion të shumicës shqiptare, normal duke respektu edhe pjesën e përgjegjësive ose detyrimeve kushtetuese që nënkupton që të ketë edhe përfaqësues të komuniteteve shumicën e qeveri. Po në rast se ka refuzim nga të gjithë, atëherë rrugëzgjedhja e vetme që mundet me qenë është një marrëveshje politike për konstituim të kuvendit edhe caktimin e afateve kohore, mandej në koordinim edhe me presidentin se kur mundën me mbajt zgjedhjet e reja. SDP sa është diskutuar mundësia për ta ndryshuar emrin e kryeparlamentarit, Hiç nuk është problemi emri i kryeparlamentarit. Tieni të sigurt se kushdo prej nesh që do të ishte kandidati i parë që do të hidhej në seancë nuk do t'i merrte vota. Do thotë është vetëm alibi për me vazhdu bllokadën. Po emra do thotë ajo tani logjika për çaje sundo, po nuk mundet me funksionuar. E drejta që i takon atij që është fituesi, nuk është e drejta e atij tjetër të marrë me përzgjedh brenda nesh se kush duhet me qenë kryetari i kuvendit. Faleminderit shumë, ditë mbarë.